Gjatë ditës së djeshme tha që do ta kërkojnë presidentin dhe kryesisht do të ikë Thumir Abdixhiku ose Lutfi Haziri. A do t'ja jepni presidentin Lidhjes Demokratike të Kosovës? Presim certifikimin e rezultateve edhe pastaj zhvillojmë me intensitet të shtuar diskutimet. Bëj thirrje te të gjithë deputetët që kanë marrë besimin e qytetarëve për të qenë pjesë e kuvendit, që të sillen me përgjegjësi ndaj kuvendit, ndaj institucioneve, ndaj qytetarëve që i kanë besuar që të jenë pjesë e kuvendit dhe të mundësojnë kuorumin prej 80 deputetëve në mënyrë që të zgjedhet presidenti apo presidentja e vendit. Kemi pa disa deklarata për emra të përveçëm të kandidatëve të cilët kanë dëshirë të jenë president apo presidente. Gjithsesi, ne presim që të kemi një kandidat, kandidate konsensuale, jo partiak, jo partiake, të cilët do të ushtronin, besoj edhe me kompetencë e përgjegjësi, pozitën e tyre dhe rolin unifikues që ju jep edhe kushtetuta. Në këtë rast nuk do të keni një kandidat partiak nga Tani është një çështje që duhet të diskutohet, ju e dini që edhe para zgjedhjeve të 7 qershorit, ne kemi kërkuar nga partitë opozitare në atë kohë edhe nga LDK-ja dhe PDK-ja që të propozojnë emra konkret. Ne kemi qenë të gatshëm që të japim nënshkrimet për të mandatuar kandidatët për president. Kemi qenë të gatshëm të bashkëqeverisim me LDK-n, kemi qenë të gatshëm të lirojmë pozitën e kryetares së kuvendit, pra kemi bërë gjithçka është në mandatin tonë, përkundër që numrat dhe forcat në kuvend kanë qenë dukshëm në favor tonë, por jemi munduar që të shmangim një palë zgjedhje të reja edhe të funksionalizojmë institucionet dhe të vazhdojmë me punë të shumta të cilat janë me rëndësi për qytetarët. Por ndodhi ajo që ndodhi, ju e pa që nuk pat gatishmëri të deputetëve të partive tjera të cilët ishin në kuvend që të zgjedhin presidentin, shkuam në zgjedhje të cilat e rikonfirmuan edhe një herë që Lëvizja Vetëvendosje është subjekti i cili është më i madh, ka numrin më të madh të ulëseve se sa të gjitha partitë tjera bashkë, partitë shqiptare, përfshi, do me thonë, subjektin e dytë, të tretë, kështu me radhë. Andaj unë besoj që deputetët do të respektojnë vullnetin e qytetarëve edhe do të angazhohen maksimalisht, sepse kemi shumë kohë të humbur e shumë projektligje, marrëveshje ndërkombëtare e projekte të cilat presin të shqyrtohen me prioritet. Ju faleminderit shumë. Ramush Haradinaj, sa i kish mbështet Vetëvendosja? Po tash veç e thash, nuk do të kisha dashur të flesja me emra të përveçëm. Është për mu personalisht, është pak absurde që një person, cili do të qoftë ai, i cili ka folur fjalë të pavërteta, gjëra të cilat i din edhe vetë që nuk qëndrojnë për kryeministrin Kurti, tashmë të kërkojnë që të marrin mbështetjen e kryeministrit Kurti. Kjo tregon shumë edhe për atë që ka ndodhur përpara, por edhe atë ku jemi tani, kështu që unë besoj edhe bëj thirrje që të gjinden disa emra konsensual, sepse besoj që Kosova ka mjaftueshëm burra gra me integritet, me etikë të lartë edhe personale edhe profesionale, të cilët do të bënin në mënyrë shumë të mirë pozitën e presidentit. Pra, duhet larguar, unë nuk mund të flas sot në emër të lëvizjes me emra të përveçëm, por atë që mund të them është koha që të mendojmë për institucionet, të mendojmë se si dalim prej këtij ngërçi politik edhe të lëm anash vetëm ambiciet edhe interesat personale. Faleminderit shumë. Të mos e